Kurrfarë emocionesh, miqtë e mi, kur e shikoj këtë trofe afër flamurit tonë kombëtar, sinqerisht mishi kokrra më bën. Nuk kemi qenë kurrë më pranë botërorit sa jemi tani. Në dy ndeshje vendimtare, dy ndeshje që flasin për historinë dhe për krenarinë e një kombi të tërë. Në datë 26 mars, ora 20:00 do të jemi live në këtë adresë në TikTok në 90 minuta me Romario, me të ftuar për të analizuar rreth kombëtares dhe çfarë presim nga këto djem në këtë ndeshje përballë Polonisë. Pra, live do të startojë në orën 20:00, ku do të kemi edhe lidhje drejt për drejt me stadiumin e Varshavës dhe në orën 20:45 do të transmetojmë live drejt për drejt në këtë adresë 90 minuta me Romarin ndeshjen Poloni-Shqipëri. Ju mirëpresim gjithëve ta kalojmë si një festë këtë ditë dhe i urojmë shumë fat Shqipërisë, Zoti qoftë me ne dhe i ndihmoftë këto djem që na çojnë drejt ëndrrës së madhe, drejt kampionatit botëror për herë të parë në histori. Ju përshëndes të gjithë shqipët, Zoti ju rujt.